Ja çfarë thoshte Ibrahim Rugova në 1992 rreth ndarjes së Kosovës. Duket se politika e ndarjes së Kosovës ka qenë e vjetër në rrethin elitar serb dhe ajo kjo ka qarkulluar prej fillim viteve të 90. Për këtë është pyetur dhe Ibrahim Rugova në një intervistë. Serbët shikojnë me këtë ndarje që secila tokë me pasurinë natyrore t'i takojë asaj. Atëherë neve do të na mbetenin vetëm tokat pa vlerë. Ne nuk biem prej këtyre politikave, thoshte Rugova. Pyetja për Rugovën në atë kohë. A do të kthehet Kosova në betejë të ardhshme të Ballkanit? Ibrahim Rugova. Ushtria Jugoslave është e dërmuar pas disfatës së rëndë në Sloveni, duke dashur që këtë ta mbulojë me ndonjë luftë tjetër. Udhëheqësi serb Slobodan Milošević është i pasigurt, shtuar kjo dhe pas aksioneve të Kombeve të Bashkuara. Nëse ai do të vendoste intervenim ushtarak kundër Kosovës, atëherë nuk do të ishte çudi nëse edhe OKB-ja do të ndryhynte ushtarakisht. Personalisht do kërkoja ndihmë ushtarake nga jashtë, nëse Serbia e kërcënon Kosovën. Pyetje tjetër. Presidenti kroat Tudjman ka kërkuar disa herë që shqiptarët të hapin frontin e jugut kundër Serbisë. A jeni të rrequr ju nga ky front? Përgjigja e Rugovës. Indirekt po. Neve shpesh na është kërkuar të mbështesim politikën pasive të rezistencës gandiane. Fatkeqësisht koalicioni me slovenëve, kroatëve dhe shqiptarëve është shembur. Gati një vit unë s'kam kontakte me Zagrebin. Pyetja tjetër. Serbia pretendon se shqiptarët e Kosovës janë deri në dhëmbët armatosur? Përgjigja e Rugovës. Vlen e kundërta, ne s'kemi armë zjarri. Pyetja tjetër. A ka shanse që Serbia ta pranojë pavarësinë e Kosovës? Përgjigja e Rugovës. Njoja e Kosovës është më e mirë se kundërta e saj, do me thënë se një krizë permanente në kufit e Serbisë. Ne jemi të gatshëm të shpallim një shtet neutral dhe të evitojmë bashkimin me Shqipërinë. Megjithatë, bashkimi me Shqipërinë është qëllimi ynë natyral. Pyetja tjetër. Presidenti i Shqipërisë Sali Berisha ka deklaruar se kufit e ish Jugosllavisë janë të paprekshëm? Përgjigja e Rugovës në atë kohë. Udhëheqësia shqiptare është në presion, pasi dhe situata ekonomike në Tiranë është e rënduar, por kjo nuk vlen nëse do të kishte luftë. Ata do të na ndihmonin në një gjendje të tillë. Pyetja tjetër. Për çfarë ndihme bëhet fjalë? Përgjigja. Në gjendje lufte me ne do solidarizoheshin dhe shqiptarët e Maqedonisë. Atje janë rreth 40% dhe jo 20% siç pretendohet nga regjimi i Shkupit. Natyrisht, unë shikoj rrezikun e ndërkombëtarizimit të konfliktit pasi dhe Bullgaria mund të kyçej në luftë nëse destabilizohej Maqedonia duke u shfaqur si shpëtuese. Pyetja tjetër. Rrethi intelektual i serbëve është pajtuar të ndaj Kosovën me shqiptarëve dhe serbëve? Përgjigja e Rugovës. Atëherë prapë do të jetonin 1 milion shqiptar jashtë me Mdheut. Gjithashtu serbët shikojnë me këtë ndarje që secila tokë me pasurinë natyrore t'i takojë asaj. Atëherë neve do të na mbeteshin vetëm tokat pa vlerë. Ne nuk biem prej këtyre politikave. Do pranonim një protektorat të përkohshëm të OKB sepse do të ishte qesharake të mendojë se 8% e minoritetit serb të sundonte dhe të mundte me dhunë 2 milion shqiptar. Pyetje tjetër. Kosova në vitin 1974 de facto kishte statusin e Republikës. Pse erdhi deri në protestat e dhunshme të 1981-shit? Përgjigja e Rugovës. Prej çlirimit nga turqit ne dëshironim shtetin tonë të pavarur. Në Jugosllavinë e 1918-s ne nuk përfaqësoheshim si pjesë e Serbisë, por të pavarur, pra si Kosovë. Për kombin tonë është tragjedi të jemi në shtypjen serbe. Një pyetje tjetër. Si e sqaroni ju këtë shtypje? Ne asnjëherë s'kemi pasur të drejtat të njëjta me kombet e tjera. Prej 1990-s janë arrestuar dhe burgosur 100.000 shqiptar nga punëtori thjesht deri te profesor të njohur. Papunësia te shqiptarët sot arrin 90%. Situata ekonomike është katastrofale. Mbijetesa jonë është fal remitencave të diasporës. Kryeministri serb ju ka ftuar për takimin në Beograd, do shkoni ta takoni? Nuk ka marrë dakordsi nga gjithë partitë e Kosovës për të zhvilluar bizetime. Edhe pse serbët janë zhytur deri në fyt, ata duan t'i tregojnë botës se janë të gatshëm për bizetime. Ne e dim prej tani se policia në Kosovë kërkon të pezulloj parlamentin e Prishtinës, qoftë edhe me dhunë. Për Kosovën duhet të ketë takime, por më së miri me ndërmjetësimin e shteteve të Evropës. Sa kohë ka mbetur deri te zgjidhja paqësore? Numri radikalve rritet nga dita në ditë. Fatmirësisht e mbaj situatën akoma në kontroll, por me shumë vështirësi. Shumica e shqiptarëve të Kosovës janë patriot, duke u shqetësuar për të ardhmen, por unë nuk mund të premtoj që ata një ditë të kthehen në nacionalist. Jugosllavia është përbër. Të gjitha kanë krijuar shtetet e tyre, por çfarë do të ndodhë me 2 milion shqiptarët?